Shëngjini është nga portet e rëndësishme të Shqipëris, kjo dhe për shkak të aferstis me rrugën e kombit, si dhe me vendet e tjera të rajonit. Me gjitha të, aftësit e ti përpunuese vazhdojnë të jenë të ulta. Me ndërtimin e kalatës sëre, pritet të rritet aftësia përpunuese e maldrave, ndërkohë që do të nisë punën edhe linja e tragetit të ulltarve. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plumësulo ishte në Shëngjin, ku kronikën në vazhdim. I ndodhur në veri të Shqipërisë, Shëngjini vlerësohet si një ndër portet më të rëndësishme në Shqipëri, si dhe në gjithë rajonin e Ballkanit, kjo për shkak të afërsisë me rrugën e Kombit që lidh Shqipërinë me Kosovën, si edhe me vendet e tjera të rajonit. Por me gjithë rëndësinë e tij strategjike, porti i Shëngjinit vazhdon të ketë kapacitete të ulta për për mallrat. Drejtori i këtij porti, Gjovalin Tusha, thot se aktualisht përpunohen rreth 1000 ton mallra në ditë, ndërkohë që kalata e re ndërtuar në portin e Shëngjinit pritet të, të rris aftësit për punësorë në këtë port. Ne kemi arrit për vitin 2013 të proponim afërsisht rreth 300.000 tonë mall. Kryesisht mallat që proponohen në port të shëngjinit janë si çimento, e klinker, i cili vjen nga ravena për për kolaçemin, e dhe materialet ndërtimi ku është ti tulla e tjera. perspektiva për port të shëngjinit kryesisht do të do të nërëshojnë me hymin e në punë dhe të kalatë tre, një investim i bashkimit dhe pjanë, 4 milion dhe euro, dhe gjithashtu me kemi është akordua nga qëvrija shqiptare rrëth 500.000 dolar për thëllimit e bazenit i cili është një problem për hyrën anjeve me të nashë të malë në portin e Shëngjinit. Shëngjini është porti më jo afërti Kosovës, por me gjitha të përshkak të kapaciteteve të ulta përpunuese, Kosova vazhdon të përpunoj shumë pak madra për mes porti. Aktualisht, e... Kosova në port e shëngjinit përpërnën shumë shumë pak ma Kjo është sepse ne nuk kemi kapacitetet përpërnuse në këtë port. Në port e shëngjinit për vitin 2013 janë përpërnuse vetëm 4.000 tonë, më thonë jasë zakonisht pak. Jemi në bisedime me palën kosovare, dhe jemi në kontakte përthusë ditore, që të bëjmë të mujtonë shtimin e këtën e volumeve, që me qenë që shërgjohet rruga komi që është 15 km këtu nga, nga porti Shëngjinit dhe ti japim një drejtim tjetër dhe një perspektivë komplet tjetër për porti Shëngjinit. Ndërkuo, drejtori i portit thosë se pozicioni geografikë mundëson një të ardhme më të mirë për portin e Shëngjinit. Një projekt në tërkomtari që e të shqiponja e dretikut që tani po tërheq vëmendjen e investitorëve të fuqishëm. Ky projekt parashikon që porti i tanishëm të mbetet për anije turistike dhe jatet, ndërkohë që porti i të spostohet rreth 1 km. Është një projekt i cili ka fituar një çmim në arenën kombëtare nga World Finance në 100 projekte të më të mira në botë, ku marrin pjesë rreth 50.000 projekte. Dhe të fitosh në 100 projekte më të mira do të thotë se është projekt i cili vlen vlen për të për për të bërë. Kryesisht ka një interes nga nga qeveria kineze por edhe nga qeveri amerikane dhe shumë shtetet tjera për përbëjnë e këti portit. Këj kë port vendohet ju dhe tjetë një kilometr nga, nga, nga porti aktual dhe përfundon gati të të rana Nga karakteristikë të këtë porti janë që rëndisin në rreth në portin e dytë më të malë në mëzdhe dhe bënd të mujton, përpunimin e anive e në 400.000-500.000 ton. Por projekti Shqiponja Adriatikut kërkon një periull 5 veqare për të realizuar dhe një investim për më shumë se 2 miliard dolarës. Ndërko prit e thëllimi i basenit të portit për të mundësuar futje në anijeve të të nashit 5.000-6.000 tonëshe, fjithimi në 3 muajve të arshëm i linjës e trageteve për ulltarët si dhe përpunimi hidrokarbureve që do të rrisin interesimin për portin e shëngjinit duke mundësuar edhe investimet të reja në këtë port për zërin e Amerikës nga porti shëngjinit pëllumësulo.